ζώνια δε ζωτηρή. Σι κλερίκ, δοτενείς με φράλα νε νιπρίφτη. Νιπρίφτη νε έρ, σκόη με πόπολη πρωτοβαρόσουρνη, πρωτοσφέρνη του δέκουρη νεβάρα. Ούδες, πράνε νιπρίουλη, πρίφτη τα κεντρώνει η μινούτκη του. Αρσούδε από τη τσίλην, κεντρώει νουγου μου αρβέσ, δε νιερζία από τσουδίτσιν, σι ελάτου δέκουρη ναδιέ, Κουρεπάνη και κλέβει για κίσα με ντουφέκ, εδε χέστηνε θα, εδε για κρίση, εδε μπασάει το άδι για παρκετέ ουθάς και τα πρίσινε και το κτεπούν κίσα. Αμάνο ρουράτ, που ελέ του βδέκουριν και του νουμέστα και του βράσινε λιέπουρ, μπουνταλένιου θα, τόνι, η βδέκουρι πρέτ, λιέπουρι νούκο πρέτ. Σε δόκιο φτασί του χιούνιου θέμνε δίδεις σε μία δραστής και το κέμ και το κέμ είναι για κάτερ ανιβερσάρι την δρούσουμε ανιβερσάρι πάρος τα ού ανιβερσάρι ήμ η κλάση του ντουμπδιέτ την ημιένην κοίτα ντουμπδιέτ στα Harvard την κλάση σούμι μα τον ημενιέρες για να περσούμε το διόρ νούκοντα το περμάν σούμι έμρα που μου κοιτάω βέτεν και η άτη η πρεσιδέντη του ΣΟΤΜΗ είστε νιγκά σοκ τε κλάση, Harvard, Δουμπλιέτ. Η άτη η νούσης σεκρετάρι του στέτη, Φουαζί, είστε νιγκά σοκ τε κλάση τόν. Εδε να δουρίσουμε τη στετιέρου εδε πεντενούζε. Θα σει... Γανιά άνω Έστε μια γέα τσουδίτσιμε και το ροζ τέτοι διετουιέτ άγισα καμ ροϊ του ρούν σε ταμάμ τέτοι διετουιέτ για μετανή. Γανιάνες μια τριμρή που γάνε διάτερες στην μια μιερή. Μια μιερή με τσίλη μου του προσφυρέτ σου μπούκουρ με αδμεσελέ με μια μεσελέ τη Λουίζη του κατρεμπδιέτ του Φράνσης. Λουίζη κατρεμπδιέτ του Φράνσης και νιγκα μπρέτρη του μόντε του γιουόρ του Φράνσης που ανοφούν την εμπρέτρη σε τι πάτη σουμ νιερήμε εδε της άγκα λούχτερα τε τι η χούμπη νοφούν εδε νιχέρι νιγκα τα γενεράλη τη χούμπη ατε λούχτεν με τε χούντμε βάιτε και τι πει νιε ραπόρτ Λουίζη κατρεμπδιέτ εδε η σκρέτη σδίντε σιτανίστε και τα τρεγόντα του μυρίμ και πισόγιου στο Ρία Φρέγκελ. Λουίζη Κατρεμπδιέτ ήθα ουρδρό ηθούαι σαν το λάι με τη χίδουρα και τη γέν σε νεβέρσον τόν σκάλαι με το μοίρα. Μια διάτερα ανιβερσάρια στο κου Ανιβερσάρι, η τρίτη ανιβερσάρι, ανιβερσάρι η βάτες, ο θάρος πρέπει ανιβερσάρι είναι τέτοι διέτες, τίμεν, ανιβερσάρι η κλάση, τα Harvard, ανιβερσάρι η βάτες. Και είναι κερσόρ, τρεμπδιέτη, νημίνεν, κίντε, δουμπδιέτη γερσότ. Ανιβερσάρι, θεάτερο, είστε, αιού, η τσιλιάν, τον ναβίνι, νεν τόρ, Νιζέτε δέτε νεν τόρι, είναι ανιβερσάρι η Σκυπρίς, η Ινδιπενδένση Σκυπτάρα. Τα σύντου βήμουν ανιβερσάρι ευάτης. Νούκ το ότι θόμ σούμε γέρα, δεν το ότι θόμ σα γέρα του πάκα, δε τσίλα, καρακτηριστήκε τε κεσάι οργανιζάτε, τε μάδε τσίλα, λόγι την ρόλ ιστορίκνα, ιστορίνε Σκυπρίς. Επάρε που νούσα με λόγι Δίελιν, η τσίλα έχει την καζέτ και νήσι με νημία νη την τενάντα, έδε πω βαζόν ακόμα το μαθένα, νηγέτη πέι, πέσε δίτε τρέ, πιέτσι, νομός λέει δίτε. Σκάς, νη καζέτ και άτρες σκεπτάρε τσίλα και την νηγέτα έχει την κιάτα. Βάτρα,
në kur u shkel Shqipëria pas luftës balkanike dhe përpara luftës dhe në kohën e luftës së parë lojti po thua rolin e një qeverie në mërgim Vatra po përmbante delegat në Evropë për të mbrojtur Shqipërinë se s'kishte njëri tjetër që ta mbronte edhe këta delegati qenë Konica edhe Turtulli edhe Vatra më tretë jashore të mblodhi para që ti përmbajnë këto dërgata këta delegat edhe jo vetëm përmbani ma të delegatët tanë po përmbani me dhe delegatët e kolonive të tjera kur kolonia shqiptare e Rumanis dërgoj një dërgat në Paris mbet në amanet se kishin vetëm hargjët e ullës për të vajtur atje edhe sa kohë qëndruan pas asaj hargjët i paguan dhe Vatra Vatra u përfaqësua me delegatin e saj më 4 të korrikut 1918 për para prezidentit Wilson edhe fituam një nga miqët më të mëdhenj I cilja shkëtoj Shqipërinë nga copëdhimi Në kongresin e Lushnjës Vatra s'kishte dhe delegata po që njau fryma e Vatrës ishte atje se cilit njerës ca nga njerës e që zgjodhi ky kongresi I Lushnjës ishin njerës të Vatrës për zërit kongresi I Vatrës I Lushnjës si që dini bëri një këshillë të regjensës edhe një nga ata një nga pjestarët I kësaj këshillë ishte doktor Turdulli delegati I Vatrës kur formuan kabinetin Ministri I punëve të jashtme ishte Mehmet Konica për sëri delegati Vatrës pas kongresit të Lushnjës njau lufta heroike për të dëbuar italianët nga Vlora asë një nga generalet e mbëdhenjë shqiptar a oficerët e asaj luftë nuk ishin shqiptarë, po fryma e Vatrës kja tje, edhe kënga, Vlora, Vlora, si kundër e dini, është bërë nga një përfaqësojnë si Vatrës, të cilin e kemi këtu në mestorë. Ja dini e emrin, po për ata që se din, do të thomë, profesor Thomanasi. Pas ju qëllura Vlora unisa edhe unë gjithu veta në Shqipëri këtë diqë të bënja atje edhe me qëfarë pasaport shkova a ka në një njeri kënë banë mëndë këtu nuk përsa një një 2-3 me një pasaport të cilë në ka më ka dhenë qekrezi si përfaqësonjës I Vatrës në Washington në Gjenevë kuru pranua Shqipëria si pjestare e lidhjes kombeve më 17 djetorit 1921 kryetari I dërgatës përsërish një përfaqëson një zivadrës besan gje njëhni pastaj që në gjau atje në Gjenevë pasim baroj delegati juaj atë misionin e ti, mbeti amaneta tje. Qeveria shqiptare s'kishte para. E vërtet që s'kishte para, ose nuk e deshte atë përfaqësonin si të kthej përsëri në Shqipëri, se nuk u duhej, më. Përsëri Vatra I pagoj hargjë të ullës këtë shkoj sa ndejmë. Dhe shi... Dy fjale për kryeministrin e Shqipërisë, ish kryeministrin e Shqipërisë që kini këtu. Së është fjala që të lëvdohem për veden time, po duhet ju thomë këtë gjë.
aka shumë kombe në të cilat shumica të jenë muhamedanë edhe të zgjedhën një kryeministër prift të krishterë. Kjo më duke dhe shë lëvdata më e madhe që mund të bëjmë shqiptarve. Edhe këtë e thomë jo vetëm që të bëjmë një lëvdatë të zbrazur, po kur të herë që kam brastu, kam patur rastin kur isha në Shqipëri, kam hipur kalit dhe kam shetizur fshat me fshat dhe kam folur me fshatarët, me shqiptarët, fshatarët dhe me të vërtet u çudita për shkojtësinë e tyre. Edhe a herë thash me të vërtet, ky popull meriton çdo sakrificë që të fitojë lirinë. Vatra Pastaza ka bërë një punë të lavdëruar duke botuar libra. Libra tash i botohen shumë dhe kjo s'ju duket në një gjë me rëndësi. Por libra që botohi Vatra ishin libra që botoheshin për herën e parë shqip. Si Othellua për shembë që botua për herën e parë, si Baraka e Ibanjesit, si Historia e Skënderbeut, si Don Quixote i Manchës, shqipe dhe si Historia e Skënderbeut shqip edhe inglisht, dy herë shqip, një herë inglisht, si Albania, Rock Garden of Southeastern Europe. Këto janë ca nga shërbimet e Vatrës në kohën e shkuar. Shërbimet e Vatrës në kohën e tanishme mund të përmblidhen me fare pak fjale, diellin të cilin ju përmenda më përpara, po vazhdon këtu edhe ndriçon opinionin publik të shqiptarëve, edhe u jep shqiptarëve një tribunë ku të çfaqen mendimet, ku të këmbejnë mendimet për punët e Shqipërisë. Edhe mos e kujtoni se Dielli dhe Vatra janë organizatat të cilat e kanë jetën të shkurtër. Kemi ca mik shumë të mirë, shumë dorëhapur, të cilë kanë bërë plane që të sigurojnë përjetësimin e Diellit edhe të Vatrës. Në më thënë. I të gjuat emrat ato skalashipet që ka dhenë Vatra, edhe nuk di a e kuptoni atë rëndësinë e kësaj pune. Në kohën e vjetër, kur veja unë në Harvard, tuition fee, ajo pagesat për në mod që 150 dolarë, urtit e kjerë aherë dolarit, kishte një vlerë më të madhe. Po, si do kjo, 150 dolarë, edhe besomëni që 4 vjetë që ndenja atje në Harvard nuk pagova si me telikë. Parate parave, dukur u shkrova i pagova, se ndryshe nuk mund të shkruashe. Po me të shkruar, po se që u shkrova atje, që u registrova, kërkova një hua, i mora prapa të parat që u dhashë. Edhe qa herë e gjësë mbarova, merë një scholarship, se desh për një një marka, ti merë një gjithë një A, edhe rallë zbris një në B. Kam qenë djali mirë. Po këtë përsërin nuk e thom që të lëvdojë. Po duhet ju thom, ca lehti isha here që të studionjë. Merani me mëndë sa zorë është sot. Sot nuk mund të shkruesh në Harvard edhe pas të ti marrësh prea aparat edhe pas taj të studiosh edhe të mos paguesh asë një metelik po ti marrësh ato paratë si në formë scholarshipi. Sot duhet paguar për fat të keq edhe paguar aqë rëndë sa ka shumë djema të pak që meritojnë të cilit kanë zotësine të vend që të studionë. Kështu pra Vatra bën një shërbim shumë të qmuar për këta djema që u jep rastin të vend të studionë.
Sì, Vatra, sciò di bei, che tu e tutti, anche non gli puni per bere Vatra. Poi, ca, di sa, puni di mondo bei, ed è tutto a numeroni. Non vieni dove mostri stringuardi, ti pranoni che ti programma, ti pranoni che ti programma, così do chiofti, gli amici sicuri di Vatra, tu vasci doi, che do botime. Così do chiofti, che tu do ti ben di sa, ne ha due o tre libri di cilat duhen botuar e di cilat mundi bëni Vatra e di cilat mundi bëni vetëm Vatra. Per shembol në Harvard kemi koleksionin e gazetes Faikonisës një spastë Albania. Faiku ka patur shumë kusure edhe kusuri i ti mi madh ishte që bërde shoku lehtë edhe miqë, po të nesër me në pasisaj që të gjitha ta shoku i bënde armiqë. Kur mbajte një fjalë që të thosha në parlament, edhe një nga shoku të duke ndodhe, shoku i parlamentit, do të mbaj mëndë në ofta. Se e shalin Faikun se që thoshin atje, më tonë mërthash, mirë gjitha këto të këqia të kapo ka padur ca të mira, edhe mbajta nofte një nga do fjalit më të mira që kam patur, kam bajtur në jetën time, edhe për ndia e di që kam bajtur shumë fjalit. Po nuk ndodhe asë një që të dorë trokasi për ato gjithash për Faikun. Asë një mikë s'kishtë atje mërën. Përveç me i, përveç a i të fliste, në favor të ti. Si do qoftë dikush këtu në Vatrë, më tëni e kujtoj këtë njeri, të cilë po thua e urenin këtë gjithë, edhe u përpoqë të shkruaj një libër mbi të. Edhe kjo ishte gjëja më e zorshme për të bërë për Faikun. Ska gjë më të zorshme se të shkruash një libër për Faikun. Faikun niste një veprë edhe e linte në mes. Edhe e haronte pastaj, se vazhdonte. Ska mbaruar asë një nga ato librat që ka nisur. Kishte shumë plane, një mi plane, po qëtë mi e qëtë gjitha ato plane mbaronin me një, dy, tri fraza. I niste, pas ta i thoshtë, mirë orë t'i shkryon, pse orë si shkryon, i thoshtë e neve, mirë orë t'i shkryon, po kush i këndon? I thoshtë, ma marë orë shkryon dhe i këndon ti dhe i këndon një dhe unë. Dhe i këndosht ti. Si dhe gjoftë? Ndodhë këtu një njeri, jo miku i ti, po një njeri me cilë nuk fliste kurë, kishte armikun më të të meruar, edhe e ju ja shkroj librë. Qërimi. Një punë shumë e zorshme se duhet të mblithte gjitha ato gjera që i kishë nisur Faikun dhe i kishë lirë për gjysmë, edhe të vinte në një formë. I vuri, trimri shumë e madhe, unë nuk do të mund një të bënja. Shkrova vetëm një parëthenje të shkurtër. Të shi, atje ajo Albania nisi të botohet më 1897. Edhe unë vyllë më 1910, kur hardi këteza fajim. 1909, apo 1909. Sa vjetë bëhen? 12 vjetë. Historia e rilindjes shqiptare në këto 12 vjetë mund të gjendet vetëm në Albanien e Faikut.